Një thënie e lashtë thot: numëroi bekimet dhe të mirat që të ka dhënë Zoti, shkruaj një e nga një dhe do të shohësh se je më i lumtur se më parë. Për vetë faktin se i shohim të lashet me bezdi dhe gjitha ankesa, harrojmë të falenderojmë Zotin për të mirat që kemi në duhur. Një i mençur ka thënë: ankohemi se Zoti ka vënë poshtë trëndafilave gjemba, në vend që të falenderojmë se si për gjembave ka vënë trëndafila. Kurse një tjetër thot: u lëndova dhe u dëshpërova shumë kur e pash vetën të zbathur, pa këpucë, por e falenderova Zotin pa mas kur pash dikë tjetër, pa këmbë. Lipset që her pas here t'i kujtojmë vetës sa të shumët janë njerëzit të cilët ëndërrojnë të kenë të mirat dhe privilegjet tonë.